Po mos e mbaroj kështu se kjo nuk çoni mesazhe, çoni mesazhe. Qendra, qendra, bomba, qendra, telefona, shipe. E kape, e dëgjove, mos vini në. Mos vini në. Kaq ka kjo, repertori tit kaq është. Kaq ka repertori, po na hapin. Catch me if you can, girl. Catch me if you can. Mundoju me më kap. Po ti na vjen për nga mbrapa, s'është nevoja me të kapur. Vjeni, sorella, vjeni. Ti na vjen nga mbrapa. Unë erdha aty te banaku, erdha aty vetë nga rrjedha. Vetë. Unë erdha te banaku, po veja vetë. Po pse me Selin do të rri kështu për të bërë vezë dhe për të bërë gjëra? Vallai po do t'i them gjëra troç. Çka ke thënë për Mirin dhe çka fola unë me Mirin? Që ky s'foli asnjë gjë në fakt. Ky vetëm thjesht tha, zotëri i dashur, ka maru Bigu dhe unë s'kam asnjë gjë për sqaru. Dhe ti the, ne kemi për detyrë për t'ia dhënë publikut një sqarim. Jo ne, jo ne. Po s'ke e thënë, ai imi motër. Ne gjithë. Po prandaj, publiku nuk do të votojnë ty për fitore, sepse thu, ai, sikur ta ka vetëm ai fajin jo. e lidhjes tuj në krevat. Po prandaj hipokriti. Prandaj hipokriti. Prandaj hipokriti, se kur e sqarum neve, kur e sqarum neve thash, për çështjen e ndjenjave, ai duhet t'i japi një sqarim publiku, se unë s'kam dalë ndonjëherë duke thënë ai është mashkull yll. Këtë kam thënë unë, po ti je hipokrit dhe mashtrues. Publiku meriton një sqarim nga ana jonë. Prandaj kur flitet me ty, kur flitet me ty, mos mendo Roger se e kuptoj unë që ti për shembull je duke dashur me bë një muhabet, se ti je njeriu më mashtrues këtu brenda. Ti për këtë lojën ke shit veten. Kështu që për këtë arsye unë sa herë, unë sa herë, unë kam net i vërtet çdo ditë. Unë sa herë flas me ty e kam atë të vetëm, si quhet ajo që mban këto polica? Apo ke thënë ti që unë kisha fshi krevatin? Skafandra, skafandra. Kush e ka shit veten? Jo, se kam. Ua, e ke thënë te mjesi. Skafandra. Po pra, një sekondë, e kisha harru. Veten, e kisha e kisha fshirë për të parë dhe lojën e të po tjerëve. Vetja jote është lojë e pra, shpifur që ke po pra. kriju vetë. Jo, akuzat me se unë nuk kam as edhe një pendim, e kuptove, nga dinamika. Edhe erdhe me atë temë brenda. Po, po e kam pa ta Shqipëria, moj. E ka pa dhe ky hajvani këtu, edhe ky. A deshe me ndru lojën këtu brenda? E ndrova. Po pse u fillove me një lojë me një lojë që ishte brenda, gjë e ndërtuar. Po jo, me po pse? Si do të heqja unë ty? Si do të jepja unë ty? Çfarë do të bësh unë ty? U kapa te ty loja, është loja më e bukur. E suportuesit. Largohu pak se po më intimidon. E suportuesit. E suportuesit. Largohu pak. E suportuesit. Të bezdis nuk të intimidon. Të bezdis. Të bezdis nuk të intimidon. Mundohet të më intimidon. Bravo se intimidim.